Tha janë dy binesht, dy diplomum. Kish pas diplomu për para kënë javë ditë, këtë gjumon ka diplomu shtunë në vra. Unë e më që bëti. Dy binesht janë. Kam mësu shumë. Ajo ma i vogli, Bekimi? Ka sa vjeç janë konë? Allahi, do të me konë 23. Një savaj kuqis për Miklin, Dula atje se Nazmin e Bedrin e ki binesht, po pse s'po kallzon, thash, po ti më kallzon, po të kallzoj. Të më kallzu serbisht nëse di. Tha me pru nesër. Po e thonë, po qysh vy, fëmija 16 vjeç, nuk ishin 16. Po. Thash, merre Beqirin, Sheqirin, është atje ushtrinë e lartë, thash, si dy, vesh binesht, e më nalë një javë ditë edhe ditë, kish kallzu gruja. Erë se tha, bo, më kallzu, atë kanë shu, jo, të ka, tha, unë shkoj, thash, o, djalë, jam me shku, kallaj. Dere madhe me një po dere vogël me dalë. Qa po kërkojnë në pallull shkolle, bujk, e ti me fakultet, po i pinë ati qetë pasha një zëtë, s'ke mujtë me dalë i shnosh për atushit. A muj me folë, bo, diçka thash folë, bo. Bo, ba, jem, s'na lejtë ki, që bo një fort. Qysh? Tha, ma se fjalë dalin, ma se u 20 vjetë, 40 dalin, mi përli dikon, mo, bo, bo një fort, bo një fort, a fort sa mirë se për këta. E, me qëndru për këta, që ymri, une, po. a më thike bëni fort, më së qitë kërkon atë së qitë, apo që këta shkun. Serbia kur s'na ka, ka bo gjithçka keq, e di të konë ditë e rëndë. Pasha Zotin një për një familje, po për krejt Kosovën, në konë se rasti, por krejt Kosovë është i kam rrinë në orë. Unë atë ditë, U konë e gjumon, shku të vllave. Prishtinë, kum bujtë, kum netë gjithë në pas dy motër. Atëherë një qikë kum murë, jemi shku, kemi bujtë i morë të kryen i mritit, thanë për liftojnë Prekazin atë bus. Nuk pas atë bus këne, kur mi ardhë kumaran, thanë Prekaz për liftojnë, nuk ka të bus që me, me një taksi, mi ardhë, plot niva vishin, linë kërëtic, Ja boni njoni, tra i ke krytet kërri, këti i shoferit kërë, gotë në shtinin në kanal. Sa shkën Prekaz, thash, o, jaroni jam, krah i kerrit. Jo morë më zhypë. Aty, të frenikti kur dhe zoti që konon të shmoj dhe një djallë e qikë me dhe dhe, duhur në petë u nivat, Që kam ditën, po mos të kam punë me ta, ju më shku me e të dhe ata djali po kodë të shohë, mos të djali. Ata unë se këne orë, tu ka rashtë të qka të usë. Kur i morën, tu burra aty. Fola me ta, su më zo, që unë djallë, sa, Prekaz dhe qerizët edhe gjelat në likason për liftojnë. Ku, ku më duhet të shpej Prekazi, këtë. Kur gjithë në më naltë, më dhe ndisha gjoj djalli ty, në që të konë me djallë tem, Dul pe muli, tha, bas shumë të mos shko se s'po në kun helikopteri, ven, jemi ardhë. Edhe ndisha dhe një Rahimi, babë e të konë me kual. E, Xhaviti më rari që e pas një gumë të kjerit aty, e mi dasë në kanë dalë, në këtë më dalë fuksha, se thënë, të kurën, balon të silëshin. E më gjinë kam një, që kam dhe, dhe, djemë të kumë sajdar, thanë, të gjashlisa, të jo jo, Kur dura pak më një shkoza, plot gjënë kështu shumë s'disha ku atë ka kush s'm kallzoi, kum nejt atë në Kamenicë, nëse të më dolim si rreth rreth, bak s'kum zëtit Zahiri më kallzoi sa baba plagu Xhemshiri e Rukia the në vra, i lirë me djem tut, e lirë i shkon i vran këtë, po s'm kallzon në më rreth rreth, te ndjellën, tre satën, tre, e kënë ata lëshun, unë i morë të shpia. Kur ju morë ka, gruja më kallzon janë të talimit i kanë jekë. Tha, vallaj, bre, jem metë pa djem, thash, në rë zoti, shka thonë zoti, o s'disha kur gjo, e disha që jënë shku, po kush jo, kur dhe një realin, pa, më shka, pas me i por dy poshtë në shpia të ranë, në dish zoti, zoti i madh, erdha në kërë, dy këty, dy atje ranë, ranë, me, me mija vetin konë, Më konë problem, hodhet mija, të më ka për për shavë, kërsit këtë dhe për zavoli, që shumë për burë se s'po di ka, me majtë të sherë puna, ke i bërë Ibrahim të i të vranë, e i lirë, u bonë, gjashtë të vranë. Nëse të tërën, Po më thë ta zim islam, tha keni li kashan, thash niva. Se më të më ne më fol, po tha, ku marrën, thash marrën atë të gjysmetit se tonë. A po pranon, thash po pranoj, për shka s'u prit mirë. U bo varrimi, madhështor aty, për shka s'u prit mirë. Nuk o letë të rënë, po po këthena po thonë, duhet me ikë qatë rëndësi. Ishalla, Zoti na ngot e pak bojmë dashni, mos e morëm pavarësinë, jenë, tuënd, gjumë më morë së më kanë lonë, tonë kush u shku, për që tokë, për që dhe e shku. Nive, kur të kallzum për katër djemt? Po ai nuk o konë letë. Qysh e prite? Po ai, ranë, po do të me përballu me qëndru. Nuk di që të jam ka pështu kush aja. Qëndru? Po se, kur shkun djemt, u konë gruja e reja me dy thmi, thash edhe të e shku e s'më këllëzojnë. Isha henës peshë në matron të, të hina i poshë. Po. Kur i poshë të shi, e dita që ata shkun, më doftë dhe, nuk gjeta, u, dhe shqipëri të këlëmi zetë. Të tërkonia, del ne nga ne të katë. A i trupat, kur erdhe? Kur im hi këty, dy në konë. U konë Nazmija edhe Bekim ma të voglit këty. Po. Na bërë i këshin pas tjeta. Ata dy të nesët, masin shku ata në konë poshtë e vranë. Në shpi poshtë, trulltemin. Janë në me i këty, i kanë morë, i kanë gjumë, kur janë ardhë. Çdo shpi, me derë, me gjumë, ma i në konë thyne për i tyne që kanë gjumë. Djali i vogël, gruaja më kallzoi se thike nuk ka djalë nënë që më na bër. Që djalin e Beqirit, këta fëmija po shkeshin më afër me të voglin. Me ta, kur në orë të ka ra me dyre, me dritare, kërshë ka bo, ka gjuë, ka preje, i ka qitë në bërë, i kanë shtre për toke. Djali i vogël u mundu më kërqit pak. A se kanë zonë edhe arrej, gruaja ka thonë, o, vro, të lumi zetë arrej, sa mija, bre. Po kjo fëmijë është për me, me asi, i kanë morë Beqirin e thonë, i ka qëtë të tërë, ka me i tërë, s'kanë mujë me atë ka kërsit. Këtë janë gjuhë, rëptin i mrena, Këtu ishin kënë vro edhe i biri Ibrahimit të jetit, edhe i lirin në zonë kush, e morë të plagun, ato nuk dim kush, a konë plagun në rana pak. Këta të shënë nesë të të gjetën edhe ato, ranë, po këkë mi zjotë morë së më kanë në gjonë, po do fka. Këtë, n'dielën, Mas dite me ardhë. Shtunën vro, n'dielën, te kanë tre, janë katër, në konë kësaj të forcat. Edhe n'dielën kanë nejtë aty, të, të ata, të na i njek. Që atë kur në ora tha, i kem shti këty orë dikush gazetar, edhe më ka thonë për po dhe me mija vetën, koni mund që të qëtuën. Kjo djeg, për kom i di sa pet. Unë jem pakis, për kom i di për vjetër, që të kom thonë, Të ruj që të bli për vjetër, që se jo dhe s'ka kush me nejtë. Jo, nuk po di. Deri sa janë largu forcat, do më thonë, që atëherë i ke marrë trupat edhe... Te janë largu forcat, unë e s'kom ditë, që në vra. Te morë kënë Këshikun, po, më ka thonë, një si, tha, tha shë ku të këtë dy të vra, tha jo, edhe gruja më tha, tha në katër vra, i ke po, tha, jo, na kanë qitë njeve, po e di, tha që në vranë. A nuk i kështë pas, po, unë e poshtë, më menim që dy, kur erdha dy këty, dy atje, o, metas, ishte dërzova. Kur më dërzova, të lëmi zatë. Forcën më të më dhe gjitha që e më një maj. Po do të shë më këqit me po të shka tash po këthena po thëmë. Në herë lirie që kërkum, pa gjak kanë të pjesë vjen, në ka rrëk fati dikon rëmë dikon letë, nuk o letë me dhonë katër djem, por ku mësi në herë liria, po do të me shërumë po veret, e sholla Zotin në që një lezet më të madhe, e sholla edhe pak në edhe i dashni më të madhe, dhe pak më shumë shërshyn, për hatër të Zotit, për, për hatër të shtynë që në kanë shku për që të dhe, tash për shumë tonë se në botë.